Të gjithë studentët që do të studiojnë në Tiranë do të pajisen me një guide, e cila do të shërbejë për të njohur më mirë kryeqytetin dhe për të integruar më lehtë në jetën e tyre të re studentore. Guida studentore 2023 u prezantua në pranitë të kryetarit të Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, i cili u ndal tek shërbimet që ofron karta e studentit, që nga mbulimi 50% të kostës së akomodimit e deri tek abonet falas. Karta e studentit sot me agjencinë tonë të rinisë ka rreth 1600 shërbime, duam që të vazhdojnë çtohen. Çdo kursim që mund të bëjmë me kartën është ideal, por kursimi më i madh është fakti që aboneja është falas për të gjithë studentët, për studentët që vijnë nga qytetet e tjera, jo gjithmonë ekonomia ka qenë bujare me ta. Kështu që ne do të vazhdojmë të paguajmë 50% të kostës në qytetin studenti apo në konviktet studentore. Veliaj tha se në 8 vitet e fundit ka ndryshuar trajtimi i studentëve që ndjekin universitetet në kryeqytet. Unë kam lindur e rritur në Tiranë, po s'do kisha fare problem që ashtu si prindit e mi lindën e rritën në Beratë dhe në Vlorë, kisha lindur kudo tjetër. Sepse kjo është një gjë që si kam vendosur. Ajo që unë kam vendosur është të jetoj jetën që jetoj, edhe të bëj këtë lloj bashkëpunimi. Guida studentore 2023 synon të ofrojë informacione të rëndësishme, këshilla praktike dhe udhëzime për jetën studentore në Tiranë.